Qeveria nuk i vazhdoi masat antikriz për derivatet dhe produktet bazë ushqimore me çka çmime të urrit të ndukshëm, ndërsa kjo krijoi revoltë të qytetarët. Ka reaguar partitë opozitare. Nga partia Mickoski dhe te kryeparlamentare Tala Xhaferi kanë dorëzuar kërkesë që të konvokojë seancë urgjente ku në rendite të vendosen propozim ligjet e tyre për uljen e akcizës për derivatet dhe heqjen e TVSH-s për produktet bazë ushqimore. Barame ova sednica da bide svikana što je možno pobrzo. Со оглед на тоа што секоја помината минута од како владата реши да не ги продолжи антикризните мерки за горивата и основните продукти, представува невидена голгота за граѓаните. Почитувате, нашите граѓани страдаат. Нашите граѓани се доведени до ситуација да очекуваат некој нешто да преземе, бидејќи со ситуацијата во која што владата ги стави граѓаните, тие може да преживеат едва една недела, а не цел месец. Ullën e TVSH-s nga 18 në 5% dhe ullën e akcizës për benzina nga 22 denar në 15 dhe të dizelit nga 15 në 9 denar ka propozuar edhe Alianca për Shqiptarët. Thonë se qëllimi i tyre është që sa më shpejt të pranohen propozimet e tyre që të zbuten çmimet e derivatave dhe produkteve ushqimore. Nije kako politička partija ne sakame da komplicirame raboti, ne sakame da komplicirame, që postapime na najdobar i najproduktiven možen način. Нас не ни смета, например, и на предложените законски решенија да поднесуваме амандмани и врз нив да се делува со нашите предлози. Наша цел не е да се истакнеме дека еве ние предлагаме едно, предлагаме друго, се разбира, сакаме да бидеме активни во тој дел и сме активни во тој дел, но сакаме нашите предлози во полза на граѓаните да се прифатат, дали од страна на владата, дали од страна на опозицијата. Nga ana tjetër, si dalje nga kjo krize çmimeve, lidhja e odave ekonomike është rritjen e prodhimit vendor të produkteve ushqimore dhe energjencave. E mes tjera shtonë se në situata kur kemi çmime shok dhe mungesa, mund të aktivizon edhe rezervat shtetërore. Duku ku sakame da se zaštitime od vakvi cenovni shokovi, treba da odime vo jedan pravec. Pravecot se vika proizvodstvo domašno i na energenti koliko može poveke i na prehrambeni proizvodi. Na toj način шоковите би можеле да бидат помали и целата ситуација некако да ја држиме под контрол. Qeveria дје премтој се мере балансен e buxhetit janë para par masat e reja antikriz, por deri tani asgjë konkrete nuk është propozuar. Thonë se meri balansin janë parashikuar 76 milion euro për masa antikriz, ndërsa implementimi tyre do të filloj në periud sa më të shkurtër.